Qindra ish punonjës qeveritar kanë dalë në rrugët e kryeqytetit të Afganistanit, Kabul, dhe kanë marshuar drejt parlamentit për të kërkuar vendet e punës. Së paku 1500 punonjës janë shkarkuar kur qeveria afgane ka pezulluar një program për të pajisur votuesit me karta elektronike të identitetit. Zyrtarët kanë thënë se skema është pezulluar për shkak të mungesës së fondeve ndërkombëtare, por disa ish punonjës thonë se zyrtarët qeveritar i kanë mbushur pozitat me miq dhe antar të familjes.